Po, be. Po e nisim si që do rendi me mysafirët, zotëri Bishi, po besoj i duke për cilë kampionatin si sport dashës, edhe këtë ndeshje të Francë-Marokët, që Franca po thuaj se nga të gjithë është vlerësuar si një favorit i madh i këtij botrori. Për ju kush ka qenë favorit, atë ka befasu dikush deri më tani, edhe cilat janë pritshmëritë tuaja? Po mendoj një kampionat shumë interesant, po pak më i gjerë se në të kaluarën. Kisha fatin qëmë në Amerikë në kohën kur filloi kampionati. Kur filloi, po? Po për pak nuk e shqoha ndeshën Holandë, Suedi që fitoi Holanda atje në Houston. Çfarë ndeshje ka qenë? Njëjtën kohë fluturova mbrapa kështu. Po mendoj që është një kampionat shumë interesant nga se është një prurje e re e ekipeve kombëtare që ndoshta kanë qenë si dikur pa njohur apo një apo outsiderë, tash po tregojnë shumë interesant një konkurrencë të veçantë. Por kjo e pritshme është, edhe çerkfinalja, finalja për mua realisht i kam parashikuar këtë rrjedhim. Edhe kjo ndeshje, unë jam simpatizant, thash më marr këtë duel direkt, Marokon se dua fare, nga se s'na ka njoft, edhe çka është më e keq se ministri i punëve të jashtme, tash po bëna patriot, edhe kështu. Ka qenë të Ica Dasiqi, do ta pranoj Kosovën, ka deklaruar. Asi deklarata kështu? Po duhet me të rresh opinionin që për Francën. Franca. Qështu do penaltia humbur nga Mbappé, na befasoj të gjithë. Duke sikur referi e dekoncentroj Mbappén. A dhe kishte komente ndryshme, por zdia vetë pëse ndodhi që ajo, nëse nga trim, a ishte çështja. është duke u zhvilluar një debat në rrjetet sociale pikërisht për këto, nëse mori shumë kohë vari për ta shikuar derisa ishte. Decisioni e saj pash ishte penaltie saktë, se ai fare s'pat lidhje me top, ishte kleska, si thomë ne, edhe kjo ishte sigur, por ai duke të dekoncentrue, edhe e boni një gjujtje, ashtë dëpë sa... Për pjesën e dytë qa pret të kjo ndeshje? Po pres më smiri, mendoj që edhe pse Maroko është shumë i fortë, ata lojtarë janë çka të lindur dhe shumica një pjesë e madhe të tyre janë në kampionatin francez, që janë jashtëzakonisht një kvalitet i mirë. Edhe tjetra është nëse krahasojmë me çmim kështu sa vlera një mëdhjet të parë, është dikon 900 sa llogaritja me 900 milion me 380 milion në favor me të Francës. Po ti tre fish dallimi. Po, kvaliteti është në Francës mirë, po kjo Maroko është i pa parashikuar shumë, ka lojtarë shumë kvalitativ, pra mos parashikoj që Franca do të fiton, por jo lehtë.